Gjens, Mirë që u gjeta. Si e, si e kujton avniun edhe qëfar do të thë e sot me në ndo një moment e, nga, nga bashkëpunimet e tua ndoshta me të, nga momentet e njojes, nga bisedat? Po, është një lidhje shumë fishtë, një lidhje e hershme familjare. Aje do të thëja e konsideroj si një të familje, sepse ka kenë në gjdo moment në në gjdo moment gzimi apo hidrimit e, e, a, a, a gjavnia, unë i kam sija, nuk mund të them avni mula, mm. gjithmonë ka ken a gjavnia prezent do të toja një diçka shumë njerëzore herë në fundit kur babai më largu nga jeta para se ai të mbyllej në në varr. Ishte Xhavmi ai që që falenderoi të gjithë njerëzit. Do të thonë ishte ai i ai në momentin e dur ai mori pozicionin drejtues të, të familjes tonë. Mm -hmm. Dhe e ndjej që më mungon që nuk isha sot e, në lamtumirën e fundit sepse jam në Paris, por i shkruva dje invës që Uh, unë këte borqë, si me thonë, uh, që gjavnis, ja kam ma gjavë do t'ja laj, do në gjithë jetën teme do t'luj muzikën e ti, sa, sa, sa t'jem gjallë do t'jemi lidhur kjo është në anën njerëzore, kurse në anën muzikore, a është një, një muzikantë gjigantë do të toja, është një rast i rallë, nuk e dija ka në historinë e muzikës një, një, një person që ka një dubël karjerë të një, jo vetëm një bariton, po një interpreti shkëllqyër, do interpreti a shumë manalë se një bariton. Urnom, më falë. Juve, e, nëse keni pasur diçka gjithmonë si vath në vesh kujtim nga avniu? Qëfar një këshila, po diçka gjithë bëshpunime me të, qëfar kujtoni? Po, kam, kam, më, kam pas në derin se më ka besu, si më thanë, fmin e ti, muzikën e ti, dhe jam mundu me e ba atë matë mirën, por në një takim të fundit që nuk e arroj dhe e kam nga gjavnia, kësta genës të ati e shumë generos dhe ke ba muzikë, si më thanë, ke orkestu Davidit, Filanit, Filanit, ka arë kohë të me ba muzikën të Po i thashtu nga gjavni, unë kjo jam dhe nuk do të nëshoj. Jo, jo, thotë, kjo, kjo nuk ka zgjedi, tha, këtë ta ja psi urdhen. A i kishtë mm -hmm. edhe shumë humore, ne kemi qeshtë shumë bashkë, dhe më thotë ta ja urdhën që nga këj moment, një notë si kur të veshë, a i bilem thotë, e shgaravit për ditë, e thotë, në thonjë, sepse nga shgaravina dikur di do dalin një muzikë e bukur, Dhe nga ju ditë, mu më kujtojtë shumë mirë, kemi qenë në hotel Bleart, aty kësh kam i kavajës, dhe më tha, nga ju ditë, unë kam shkru diçka, kam shkru hymë për Nan Rezen, kam shkru disa kangë, edhe këto i kam falë fal, fal, a gjavnisë.